Përshëndetje, përshëndetje dashurmiq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme ne do të sjellim një histori nga ura vajgurore. Do të flasim për një vajzë e cila u zhduk përpara shumë vitesh, ishte vetëm 18 vjeç. Bëhet fjalë për Mimoza Kallmin dashurmiq nga ura vajgurore, e cila dy muaj pas njohjes me një djalë po nga zona e saj, largohet në drejtim të paditur që në vitin 1996. Familja për vitet e tëra nuk pati asnjë kontakt për Mimoza Kallmin, as vendolljen e saj. Në vitin 2008 ka qenë një i afërm i familjes që ka arritur të ketë një bisedë, një komunikim me Mimoza Kallmin në Greqi. Dhe nga 2008 deri më sot, ende familja nuk ka informacion dhe nuk di arsyen pse Mimoza Kallmi nuk ka dëshirë të flasë me familjarët e saj që mezi e presin që prej vitit 1996, kur ajo u largua për herë të parë nga Shqipëria dhe drejtimi në vitet e para ishte i paditur, e theksoi vetëm në 2008-ën. Familja e saj zbuloi se vajza e familjes ndodhej në shtetin grek. Regjia do na ndihmoi më një herë me foton e Mimoza Kallmit. Një foto që familja Kallmi na ka vënë në dispozicion, kur ajo ka qenë diku 17 vjeç kur është realizuar kjo foto, nëse është shëndoshe mirë. Ka kaluar 29 vite, 28 vite nga momenti që është larguar dhe i bie jetë plot 46 vjeç. Do të flasim sot për historinë e Mimoza Kallmit dhe me mua në studio është motra e saj, Ëngjëllushe Gjishti, e cila këmbgul për çdo informacion që vjen në studion e emisionit Pa Gjurmë, bën të pamundrën për t'i verifikuar dhe ditën e sotme ajo do të na japë një informacion për motrën e saj, por ende nuk dihet e vërteta. Më njëherë dua ta përshëndes. Përshëndetje Ëngjëllushe dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Odeta. Ne jemi të dyja së bashku sot në studion e emisionit Pa Gjurmë, pasi fatmirësisht, le ta quajmë kështu, një dritje jeshile është ndezur sërish për motrën tuaj dhe vjen nga cili shtet? Nga Greqi. Po, nga Greqia. Siç erdhi informacioni i parë në vitin 2008 se ajo ndodhej në shtetin grek, sërish tani në 2024-ën, pas disa viteve, në familjen tuaj vjen informacion tjetër që Mimoza Kallmi, 46 vjeçaria, ndodhet në shtetin grek. E një thashë them për në Naflio të Greqisë? Naflio të Greqisë, po. Edhe në fshat me toq. Do mi tregosh ditën e sotme e dashur Ëngjëllushe, por më lejo fillimisht të prezantoj një material, një kronik që ne ja kemi dedikuar motrës tuaj Mimoza Kallmi, si humbja e kontaktet me familjen, e ndjekim të material dhe rikthehemi në studio. Mimoza Kallmi, pa mbushur 18 vjeç, largohet me të dashurin e saj nga Kuçova në drejtim të paditur, duke humbur çdo kontakt me familjen e saj në Berat. I trembur, babai i vajzës bëri denoncim në polici pa kaluar 24 orë nga ikja e saj, por fatkeqësisht, të bijën nuk e ktheu dot në shtëpi. Nga kërkimet e para, ata mësuan se Mimoza kishte 2 muaj që ishte dashuruar me një të ri dhe ky i fundit e kishte dërguar në Itali dhe i gjithë frika ishte se mos e trafikonte. Ditët po kalonin dhe ende familja Kallmi nuk kishte një lajm, ndaj nisën të kërkonin kush ishte personi që e mashtroi dhe e ndau nga familja. Trokitja në familjen e djalit në Kuçovë nuk hodhi dritë mbi fatin e të res. Prindrit e djalit nuk treguan asgjë, madje ata kishin humbur vetë kontaktet me të birin dhunues. Nga çfarë mësuan, jeta e vajzës së tyre ishte në rrezik pasi djali që ajo dashuronte ishte dhunues dhe në qytet njihej si djal problematik. Trokiton kudo, një baba e nën që nuk reshton kurrë se qari për të bijën, që fatkeqësisht Mimoza e tyre figuron edhe sot e humbur. Pas 12 viteve, Mimoza Kallmi shfaqet në Greqi, ku mbesa e saj fare rastësisht e takon, një takim që do të zjaste vetëm pak minuta, por tezja nuk shfaqe interes për familjen e saj në Berat, ku nuk pyeti për askënd. U largua për së dyti, duke mos lënë një adresë. Sot Mimoza Kallmi ka mbushur 45 vjeç dhe familjarët, që prej vitit 1996 nuk e kanë parë. Ëngjëllushe, teksa po shikoje materialin që ne kishim përgatitur për motrën, më the që këtë foto e kam nxjerrë unë Kuçovë aty. Kur ke shkuar? Isha martuar unë dhe Kuçova në Kuçovë, nxjerra fotografi aty. Ajo ka qenë vajza e vogël e shtëpisë? Po, e vogël. Dhe ti ke pasur një marrëdhënie goxha të ngushtë me të. Edhe pse u martua. Nuk e di Odeta pse u ftoti kaq me ne, nuk e di. Ai ishte shumë e dashur. A ishte 18 vjeç për 19 kur u largua nga shtëpia për herë të parë. Kishte ndryshuar, nuk ishte më ajo Mimoz
Që ti mbaje mend dhe ja kujdesu për të, ke bërë rolin dhe të nënës. Po. E kam rritur vet. Kudo që vinte mamë e babi, unë mbaja vet, e çoja në çerë dhe merja vet gjitha. Por para se të largohej, të tha diçka, arriti të kuptoje ti si motër diçka? Ajo më tregoi mua për këtë djalin. Pra, që ishte dashuruar me një djalë. Po, më tregoi dhe se te unë rritë gjithnjë ajo. Ti në atë kohë ke qenë martuar. Po. Dhe ajo vinte në shpinë tënde sepse ti e kishe rritur dhe kishe një lidhje të ngushtë me. Rrinte ajo dhe kur mirë të vesh ai djalë që kishe shikur ajo personi që i ashu gjithçon të llafën njëri tjetrit. I thoshte që ka ikur në kallmit në një fshat tjetër. Ai, çfarë s'kisha as telefon as. Ka qenë një person i tretë. Po, që le të themi dërgoni letra njëri tjetrit, mimoza. Që lidhshin me njëri tjetrin. Çfarë të kishte treguar motra? Po te unë nuk kisha ardhur asnjëherë ai. Por motra çfarë të kishte treguar për këtë person? Domethënë motra juaj ishte, më thot kështu, më thot ashtu, do blem shpirtin. Ai sa vjeç ka qenë atko? Nuk e di ti. Ka qenë më i madh. Më i madh na jo, po. Kur themi më i madh, disa vite më i madh apo? Jo, nuk ishte shumë i madh. I vogël ishte. E qartë, dhe motra ta kështë të rëguar që kështë njësur një raport, një lidhje me një person. Edhe këte ma ka thenë, Mona, që unë jetë të bëja shtetit. Ma ka thenë këte, lafë. Të kështë paralajmëruar që ajo mund të ikte jashtë Shqipërisë. Unë jetë në time të bëja shtetit, tha. Ajo le të bëja si të doj, po vetëm të më thojë o djeta, që lushën unë jam këtu, vete unë atje, po sërë dhe e dotë. Vete unë atje, ku do që tjetë. Nuk e di. Të shush një lusha, edhe pse kanë ardhur informacione dhe andezur drita jeshile për motrën tuaj, që ajo shëndoshe mirë, është gjallë, mund këtë kryuar familjen e saj, ka njësur një jetë krejtë të re në shtetin grek, unë dua sot të pyes për historinë e motrës, nëse ti më lejon. Ajo të tërgoj sekretin që ti e mbajte, le të themi, sekret, që ajo ishte dashuruar me një djalë dhe Jo, e dinim të gjithë, ne, e dinim. E kështë thëmë në gjithë familjen e saj? E dinde dhe se vlajnë nuk e donë, nuk e donë e këtë gjë me fjallë, atërë. Pse, kë person ishte problematik që nuk e donit në familje si dhëmë në shpi? Po, ishte. Ishte problematik, kur temi ishte problematik? Po në atë ko, nuk mori vetëm këte aji, kushe disa mori. Ishte një person që ka trafikuar shumë vajza. Se flasim për vitin 1996 dhe fatkesisht, në ato vite shumë vajza të reja janë gënyer dhe janë trafikuar. Ai ka marrë shumë, nuk ka marrë vetëm motrën time. Drejt Italisë. Ndërkohë motra të kishte thënë atë kohë që personi në fjalë kërkonte që ti iknin jashtë shtetit? Jo, ajo vetëm se thoshte e dua, do blejmë shtëpi, do bëjmë shumë. Kush e di si gënjente ai dhe. Por në momentin që familja e refuzoi, babai, vllai, që ti nuk e pun me atë djalë. Ajo filloj të takosh fshetas, normalisht, nuk filloj të tërgonë të ma. Takosh fshetas. Pra ndaj po të them që ti e ruajtje si sekret. Ajo të kishtë tërguar që takosh në... Jo, më kishtë tërguar e dini dhe shpia, se e shikon të e vlajët. E kishtë kap duke për më betë edhe. Në momentin që doli nga shpia motra juaj, ajo nuk është njësur direkt drejt Italisë, ka qëndruar në shpinë e djalit? Po, po, dy muaj. Dy muaj e ka mbajtur në shpinë e vetë këj person. Vati babaja tje për ta marë, edhe tha që ne do ikim në Itali. Edhe pas ta... Momentin që ata janë shprirë që do ikim në Itali, edhe në ato vite ikish me gomone, sigurisht. Ja lërguar nga Vlora me gomone. Nuk e di me që ka nikur, po me gomone, sa jo ato ishin atërë. Por, babaj nuk është ndjerë mirë, në ato vite le të pranojmë, nëse thuesh në ato vite që një vajzë do njësësh drejt Italisë, gjithë një mëndja të shkonde të trafikimi. Unë nuk e dija që kështi ku kurvatet e babaj, kur mara vesh atje, mara si bombë. Se unë nuk e dija, se atë kështë telefona. Ti gjatë kohës që motra kështë qëndruar dy muaj të personi në fjalë të ki dashuri, që në i farë mënyra ata e zhurtarizuan lidhjen e tyre pastaj, u morë vesh, për gjatë tyre dy muajve, ti shkove dhe njërë të atakoje motrën? Jo, vati babi, jo unë. Pse ti nuk shkove? Po unë nuk vajta, se neve s'kishim beri yrje, në ajo s'vajta. Se s'kishim beri yrje më një tjetëri. Kush ju lajmëroj që ajo unis drejt Italisë me djali në fjalë? Po vati babi për ta marrë i tha që ne nesë dhe ikim në Itali. Pra një ditë për para se të nisej në Itali, vajza motra juaj, pra... Vajza i ka konfirmuar babajt që do njëse në Itali. Ajo të nesme nuk ishe i, kurse në basa ditës shëllini nuse vlajtë edhe kishë vajtë të spitali. E qartë, po? Edhe pasaj më brapa kishë ikur. Ju nuk e mësuat ditën se kura e unisë drejt Italisë. Jo. Por në momenti që motra në mbriti në Itali, ju telefonojnë në njëherë?
Babait, kështë telefonuar, kurse unë një 3-4 kështë folur, e pas e s'foli me... Po, qënë si ka telefonuar në familje, qëfar i ka komunikuar babait, Mimoza, momenti që mbriti një tani... Nuk e di, se dhe babi nuk me të regon dhe më gjitha. Jo, a i kështë reguar që në qëfar qyteti ndodhej... A ti ta, drejt më abeti që atyre nuk maj ment, që qam ka thënë babaj, atyre në fillim nuk maj ment, se që kështë në folur. Po, e di që ka folur një 3-4 babi fillim kur i kua jo. Kur ka mbritu një Itali, motra ka telefonuar disa herë familje në saj babaj, dhe më pas nuk ka marrë më në telefon. Kuj djetë ka qenë Italia, po ka qenë Greqi? Kuj djetë? Jo, ndoshta... Itali prishin gjurë më të tajemi në Itali, po... Jo, ndoshta mund këtë shkuar në Itali, dhe vite më pas ka shkuar në Greqinë, nuk e dim rrugën që ja ka vazhduar. Por, e dashur, Angjëllushe, në momenti që motra juaj humbi, pra nuk mori më në telefon, kaluan javë, muaj, unë bush viti, normalisht ju e një vendosu në merak, o qëfar ndodhi me fatin e Mimozës? Unë e vajta njërë të shpia. E djalit? E djalit. Po? E doli e jema. Edhe... Se janë dhe qikë, ishe qikë e shregullë shua jo, e jema. Fliste qikë shumë edhe tha, mua tha, a jesh në burkë tha? Njërë tha nuk e njo, për këte. Për motrën tuaj? Për motrën ti me. O si, ajo kështë e mbajtër 2 muaj në shpi? I thashun, pse gjenjeni, dhe shpës më të regon të trejtë, thashun, qështë e mbajtër 2 muaj motrën ti me shpi, thashun, Mimozë, thashun, dhe nuk e makarment, nuk e njofke. Pasaj tha jo, djallishtë në Burg, tha, tjetëri vajti sot ta e kapi Interpoli, tha. Pra, të dy djemë të familjes, ishin ndaluar nga policia. Ndërsa për Mimozën, ajo qëfar tha? Sa gjëja jo, ka që tha jo. I thashu në qovë se kena informacion në të vi prap. Vetë më njoftoj? Vetë më njoftoj, thashu. Vajta prapër, jo tha s'kemi, tha. Asë që e tha. Personi që dashuroj motra juaj, sa vite që ndroj në burë? Ka dal nga burë? Po, ku t'i në 10 vjetë, tha jo. 10 vite? 10 vite, tha jo. Po, për qëfar ishtë dënuar me 10 vite? Për trafikim të vajzave, për lën narkotike? Si që të gjova që kishë rraur një femër, edhe ajo kishë futu brenda. Ka rraur një nga vajzat që aji kishë trafikuar? Edhe ajo ka futu brenda, si që të gjova. Dhe ajo ka bërë denoncim në policinë italiane. Po. Pra, do të thot, ditën, ne nuk e dim, thjesht, po diskutojmë të dy Angjëllushe në këtë studion e emisionit Pajgjurmë, të lë përshtypjen që ditën që Mimoza është njësur drejt Italis me këtë person, nuk ka qene vetë me Mimoza, më ke qene dhe disa femrat të tjera që a i ka trafikuar. Nuk e di. Për dirisa... Një njërë shpejt ka thënë që e kam takuar në një kamp në Itali. Një pre vajzave? Ishte vajza, jo, po ajo... Që dhe ajo ishte trafikuar si Mimoza? Ajo ta shi rinë në Angli. Ajo vajza. Dhe, qëfar ju tha? Se është informacion në rëzishëm? Jo, se më tha mua, po i kështen një miku tonë, ajo kështen që unë me atë kam në, jemi njërë në kampë. Pasaj në vedollëm, e më në dritimet tonë. Në qëfar qyteti i kanë që në Itali? Nuk e ti, nuk e ti. Bëjë fjalë gjithë një për Italin? Në fillim, atërë, në fillim. Në fillim, kur motra u largua nga Shqipria dhe umbi. Por, pasi kaluan 10 vite, kur themi ju e dashur Angjëllushe, kanë fjallën dhe për pjestar të tjerë të familjes, vlaj, apo prindrit në ato ko, kur ka dalë nga burgu... E babi se mamaja si ishte. Babaj, juaj. Nëna... Po bënë 33 vjetë. Nëshë larguar shumë herën nga kjo jetë, e kuptoj. Kur ky person që dashuroj motra juaj dhe unis drejt Italis, se trafikoj drejt Italis, pas 10 viteve kur doli nga burgu, keni mundur do të komunikoni me të person? Jo. A i sot, keni informacion ku ndodhe? Vetëm njeri kishtë e mbabi, dua të shupë dabije, dabije kishtë e mbabi, kishtë takur rrugës, për Kuçovë. Se ca i jeton shumë afer me ju? E, se mbabi imi i këtër në kemë në Kuçovë, se është afer... E qartë, ura bajgurore me Kuçovën? Jo, përse blok, aty afer me Kuçovën janë ata. E qartë. Edhe i këtë Kuçovën kemë, edhe kishtë takur dabije, dabije kishtë e mbabi të i. Si i kishtë e thënë? I kishtë e mbabi A i sot jeton po në Kuçovë? Si që kam të gjuar, rrinë Durrës, po nuk rrinë, aty rrinë jashtetit, po se kur nuk e di. Edhe kanë ndryruar emrin. Sepse, nëse a i është ndaluar nga policia, është dënuar nga policia italiane, që muajt e parë kur motra juaj mbriti në Itali dhe a i ka bërë 10 vite burg, do të thotë a i ka shkëputur kontaktet me motrën tuaj. Dhe ngrija shumë për pyetë të më dha si ka vazhduar jeta e motërstuaj në shtetin italian. Nuk e di. Por ju më tha që një vajzë ju ka të reguar që është takuar në kamp? Në Itali. Në Itali? Në atër fillim.
që për shkak të një denoncimi, për shkak të një denoncimi që është bërë për këta persona, që kanë qenë tutor të këtyre vajzave shqiptare, këto vajza mund t'i marrë nga policia, janë marrë nga shërbimi social, nga qendrat e ndryshme në Itali dhe janë futur nëpër këto kampe, sepse kanë qenë të trafikuara dhe mund të jetë kështu historia. Ajo kishte treguar çupa. Kishte thënë që unë te e kam një orë atje kishte, po ne ikëm drejtimit tona kishte na edhe nuk e kam parë më. Edhe po ta shoh kishte unë do të njoftoj. Por informacionet e tjera... Ajo që pa rinë Anglia, ajo që pa që... Që ju dha informacionet e parë për motrën. Por, në ato vitet 97-98, dhe në vitin 2000, pra, informacionet e tjera, që dhe në kuadrin e thashe themeve, mbërite në familjen tuaj? Jo, jo. Asgja. Asgja, asgja. Pra, i vetëm informacion mbëriti që ajo ishte në Itali, vazhdojnë të ishte në Itali, nga kjo vajzë, por... Vetëm që kure pa të qupa, atyre po... Por, a i është viti 2008, në ndalemi dhe të viti 2008, por... Motra juaj ka mbritur në Itali dhe ka telefonuar babain dhe ka thënë që ndodhem në Itali, sepse është e rëndësishme të dim gjurmët e fundit të motrës tuaj që ka qenë në shtetin italian. Edhe një vajzë tjetër, po e njohur e familjes, ju ka treguar ju në ato vite që me Mimoza Kalmin ka qenë në një kamp. Kanë qëndruar aty dhe më pas Cecilia ka vazhduar jetesën e saj. Ndërkohë më lejoj dashur Angjëllushe, sepse regjia po prezanton fotot e Mimoza Kalmit, të dashur miq, Mimoza Kalmi sot është 46 vjeç, vendlindja ura bajgurore Berat, ka humbur zhollë kontakti me familjen, në fakt në vitin 2008 nga Greqia, sepse një pjesëtar i familjes e ka takuar në 2008 në Greqi, por ajo për herë të parë është larguar nga shtëpia me të dashurin e saj në vitin 1996, ku ishte vetëm 18 vjeç dhe u dyshua nga familjarët se personi që ajo dashuroi e trafikoi drejt Italisë. Ndërkohë vajza telefonoi disa herë për bajnë e saj, më pas u shkëputën kontakte dhe nuk dije se çfarë rruge mori Mimoza Kalmi 18 vjeç në atë kohë. Por në moshën 30 vjeçare, pas 16 viteve largimi nga shtëpia, mbesa e saj e takon në Greqi, në një zonë të Greqisë, por ajo asnjëherë nuk e konfirmoi që jam Mimoza. Thjesht mbesa e dyshoi. Vetëm dhe... se vetëm pyeti për çunin. Aty ku pyeti për çunin? Pyeti për nipin. Për çunin tim, po. Po pra, për djalin tuaj për nipin. A është rritur çuni kështu Marinelli? Dhe kjo të bën, jo të dyshosh, por kjo të bën të thuash që po, ka qenë Mimoza. Po çfarë kish njohur, i kishte thënë që ti e kishte, po pse stregon? Do ta kujtojmë Angjëllushe këtë informacion, do ma japësh me detaje ditën e sotme për të dalë të informacioni fundit dhe gjithnjë me shpresën që ata që po na ndjekin në këtë transmetim dhe e njohin Mimoza Kalmin, u bë thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në shtetin grek, nëse e njohin të 46 vjeçare, janë të lutur të lidhen me studion e emisionit pa gjurmë, u vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të na shkruani edhe në rrjetin social në Facebook me emrin pa gjurmë report TV, mesazhe të cilat hapen nga redaksioni si a lexohen dhe gjithnjë me shpresën që mund të marrim ndonjë lajm dhe të ndizet ndonjë dritje shile për Mimoza Kalmin. Ndalemi Angjëllushe në vitin 2008. Informacioni që juve ju bën të dyshoj që ajo ishte Mimoza Kalmi, që takoi mbesa e saj në Greqi. Mami tha ajo ishte se e njofa shumë mirë. Ka qenë vajza juaj. Po. Vajza juaj në çfarë vendi të Greqisë bëhet fjalë? Në Kalkida. Në Kalkida. Në fshat. Po. Atje. Dhe si u takua? Që pa ishte në pastronde të lokali, anë detit, po? Edhe ajo kishë vetër vetë atje, se edhe ajo ka njohur qupën, që vetje pyeti. Sa vjetë shka që në vajza juaj kur ka ikur Mimoza? 10 vjeqe. 10 vjeqe, po vajza është rritur. Po, jo, po thuj se një fytyrë ka. Nuk ka ndryshuar? Jo. Ndoshta edhe mund të ketë pyetur dhe kam mësuar që është mbesë saj. E kish pyetur shqiptare apo greke, kishte çopa shqiptare nga je, kishte nga Fieri. Edhe çfarë të quajnë, je martuar, si je martuar, ke fëmijë, kam, kishte çopa dhe kish ikur ajo. Ka qenë një bisedë normale mes dy shqiptarëve emigrantë në Greqi. Ajo kish ikur? Si ishe shoqëru me djalë, mami, tha, u shkëput nga djalë dhe erdhi më pyeti mua, tha. Po. Edhe unë pas vjet se vajte çopa. Ajo kishte shkuar me pushime. Në atë zonë? Jo, ishte në mëngjes, para ditë e këshu, ke prasysh kër... Be shëtitje njërë zanë detit. Ka qënë për një shëtitje buzdetit, po? Edhe ati e vajtje pjëti qupën, ajo? Por vajza juaj sa po e pa, e dyshoj që ishte Mimoza? Mami ajo ishte tha, i thashta që unë njaj mamin, ti thashta. Ajo më shikoj këshu, tha dhe iku. Në fund të muajt pastaja e kam takur të dyqani Bukës, tha. E ka takuar sërisht, po, për herë të dytë. Po, të dyqani Bukës ta. Dhe nga imazhi që vajza juaj takoj të zonjë, kishte ngjashmërinë me Mimoza Kalmi të paktën me këto foto që... Mo i kishte anë ati teze dhe i e kishte pëse së tregon, mami po të kërkon kishte.
I kishte thënë drejt për së drejti. I kishte thënë, pse s'tregon, nuk jam më qeti ti, kishte thënë, po pse s'tregon, se mami të ka çuar dhe foto në televizion, kishte. Po, dhe ajo kishte reaguar që nuk jam unë. E kishte thënë, kam parë emisionin, kishte. E kam parë emisionin. E kam parë emisionin, kishte thënë, dhe çuni e shritën ai çik Marinelli, kishte. Dhe më njëherë ka gjetur dhe emrin e djalit tuaj. Po. Edhe e shritur kishte në çupa. Po nuk mundi dot vajza juaj sepse ajo paska konfirmuar pastaj që ka qenë mimoza në momentin që e ka pyet, ka thënë emisionin e kam parë, ka pyetur për nipin e saj, ke shiku pastaj nuk shndenjë shumë. Nuk ishte mundur dot i merrte një numër telefoni? Mami unë i futa numër telefoni çantës tha. Edhe ato ditë mua më binin telefon sikur si nuk fliste, sikur qante me shumë mytra, sikur nuk e di, si ta them. Vajza ka mundur që numrin e saj telefonit t'ia shkruani një letër dhe t'ia fusni në çantë. Ja kishte futur çantët. Sepse na në vitin 2008 i bie të ke qenë 30 vjeç. Mimoza, motra juaj, dhe ka qenë shoqëruar në praninë të një djali, tha. Po, ishte me një djalë, tha. Sepse është informacion shumë, shumë i rëndësishëm e dashur Gjellushe, që po tregoni sot në studion e emisionit pa gjurmë që ka qenë pikërisht vajza juaj ajo që e ka takuar dhe pa, ajo në një mënyrë ja ka konfirmuar. Po shumë mirë ajo ishte tha. Sa ajo ishte 10 vjeç atë kur iku ajo e mante mend shumë. Edhe ajo e njohi çupo që vati e pyeti. Që do të thotë nga Italia mund të ketë kaluar dhe zhvendosur në Greqi. Por personi që e shoqëronte ishte shqiptar sipas vajzës tuaj? Unë po bëj shpejti. Po. Në atë kohë që s'kishte vetëm që gjonim radion, po. Në ato vite para që iku dhe e kam gjur këtë lexosh një letër në radio. Po. Nga Italia, thoshte ikan me njeriu e dashu, thoshte ikan nga Italia, thoshte ikan në Greqi, por nuk i dëgjova emrin se kush ishte. Po jo, personi që e shoqëronte, ishte shqiptar sipas vajzës tuaj apo ishte një shtetasi huaj? Djali i ri ishte, tha jo. Por asë mundi do të komunikon. 30 ca vjeshe, jo, jo. A i djali ishte andetit, kurse ajo është këpët i erdit e unë, tha. Më pjëti mua. Nuk mundi do t'i bënde një foto, diçka, jo, jo. Që... A që i tha dhe burri motërës, po, pëse s'more telefon, tha, se vinim ne, për gjësore vinim aty, tha. Ndërko, e dashë në gjëllushe, një tjetër informacion kam britu në familjen tuaj, që bëjt fjallë për tani 2024, sërish për në Greqi, që Mimoza ndodhet në Greqi. Mund t'a i tregosh të informacion? Edhe të them një gjë tjetër, unë një çupë kushuri tim po? Rrin në Sarandë. Po. Aty është dhe motra ime nga Saranda. E qartë. Edhe takon, vjet në këtë kohë takon plazh. I thotë që unë mozën e kam parë thotë në Pirea. Në Pirea. Tek semafor ku ndaloj makinat, ishim afër tha. Kur ktheva kokën tha i thashë asaj shoqes time tha, "O kushuria ime." Unë sa zbrisja më tha jo. Unë nisë makinat iku, në iku, nuk mundi dot. Iku, së mund dhe do të shikoja. Sëpse, e dashon Gjellushe, ajo ka ikur nga Shqipëria 18 vjeç. Sot i bjeti e 26 vjeç dhe pa dyshim që imazhi saj ka ndryshuar. Ajo mande me zishtë e madhe. Nuk është e leta njohësh një person në diferencë ka shtë madhe vite, është në shikosh. Ajo njifte shumë mirë, sa ajo mande me zishtë e ishte një mosh. Ishte një mosh me te. Ka qënë bashkë moshatare. Ishte një mosh. Dhe bëhet fjalë për vitin 2023, që ajo e ka parë... Vjet, 2023 që e ka parë në Pirea të Greqisë. Në stacion autobusi, por s'ka mundur dot. Jo në një semafor që kaloi makina të semafor, por s'ka mundur dot që ta takoj dhe të flasim me të. Ndërsa informacioni tjetër që është më i rëndësishëm është tani për 2024-ën. Ky një miku jon, i thotë njerëzit e tija, që këtu kishte se kishin bërë mohabet ato për motrën time dhe kishte ça kërkona kishte. Ajo nuk do dali vetë, kishte se un kam folur vetëm atë kishte. Bëj fjalë po në Greqi. Në Greqi, në Naflo. Të Greqis. Në Naflo. Në Naflo të Greqis. Po. Pra, ky person që është pjesë e rrethit po. Shoqëror, le të themi të familjes tuaj, është prehur për familjarët tuaj se pse e kërkon familja Mimozën, sepse ajo nuk do të kontaktoj. Kështu kishte ai, që unë ka folur vetëm me tek ishte. Edhe unë i shkruajta në Facebook, i shkruajta këtu, thamë nuk e di thaj. Nuk më tregoj. Ta mohoj. Po. Por ishte shprehur që... Aji, ande ishte shprehur që këtu, kurse mua nuk më të regoj. E mendoni që mund të jetë informacion i vërtet? Nuk e di. Nuk ka, asun s'di që të them. Se nësa ajo është ndoshe mirë, ndodhet në Greqi, mund këtë kryuar familjen e saj. E shë martuar kështë të në, shë martuar me i shqiptar. E martuar me i shqiptar, po? Me i shqiptar, kështë të në.
Nuk e di, kurse ai mesajë që mjerë dhe atërë, më, që jërë dharan e parë, thoshte që kam dy vajza. Sepse, për Mimoza Kalmin kanë mbritur shumë informacione. Ne jemi munduar që studion e mësoni pa gjurëm shpesher të japi historinë e saj dhe të gjitha informacionet që po vinë tani janë nga Greqia. Nësa ajo fillimisht u nis drejt Italisë dhe informacionet mbritën nga Italia dhe u dyshua se u trafikua nga i dashur i saj në shtetin italian, pas vitit 2000, le të themi, informacionet erdhën nga Greqia dhe ti e përshtypjen se ajo është vendosur nga Italia drejt Greqisë dhe ka vazhduar jetën e saj. Është shëndoshe mirë. Por, pse nuk mund të kontaktoj me... Nuk e di, asu nuk e di. I vjen zora, nuk e di, asë më se vjen zor fare. Ne po kërkojmë të gjithë, unë mezi po pres. Të gjithë mezi po presim. Mendoni se ndoshta e ka të vështirë që pas kaq shumë vitesh... Nuk e di, nuk e di. Se të thuash, nuk arim do të gjej, sot ka plot rrugë komunikimi. Mjafton të ish në Facebook me emrat e familjarëve, i gjen dhe për të qenë në sekondës lidhesh. Odeta, si më tha atëherë që më dërgoi ato mesazhet që do vinë në qershor, më prit qershor, rënë parë? Po. Edhe më datën 26, unë isha te kunata ime se bënte për vjetorin burri i saj dhe vajta me burrin atje. Kur na merr një fshatarion telefon, i thot burrit tim që ka ardhur një makinë këtu te porta e shtëpisë. E shtëpisë? Portën e kish luajtur ai. Kështu, se me kysh po kishin luajtur, e kuptova. Edhe kishten, ti marë telefonin, kishten e i fshatarion, se ka nikun fjerë. Po. Ti marë në telefonin të vinë, kishten, a isë më foli fare, thaj. Bësh fjal... Ishte makina me targa greke. Dhe bësh fjal për një burë që ishte në makina, apo ishte një burë dhe i grua? Jo, kish, i thashon, i thash, po kishte njëri tjetër brenda, i thashon atje. Unë njëri tjetër brenda nuk pash, thaj. Vetëm ai kishte dalë makina, shlujtu portën. Në qëfar fshati jetoni? Velin. Që të thot, një makine huaj, me targa greke, të vi në fshat dhe të vi enkas të këporta... A i s'kishtë folu fare me atë fshatarin tonë. Si folu, si nuk i kështë këtë përgjigje fare. Këtë dëshoju, thashë, mos se ka dërgur ajo, mos ka qenë ajo me atë makina, ka qenë makinë brenda se ka para, i, nuk e di. Dhe se ka gjetur në shtëpi? E, nuk e di. Jo, të bënd të dyshosh, po, po. Sepse një makinë e huaj që hynë në fshat dhe vjen direkt tek porta e shtëpisë tuaj, dhe të thotë, ju ka njohur, ka diçka për t'ju thënë, se kokë nuk të vjen njëri të dera tek porta e trokasi. Kur mori e telefon, në i fshatari, mua, në moment kur më tha, mua i mua më qykra këte më ngëriu. Kur të tha që një makinë me... Po, mua qykra më ngëriu. Mos se kështë fërkuar, unë i ka... U emocionove... Se mendove që mund të ishte Mimoza. Me zi po pres, nuk e di. Ka marrë malli. Aj, sa vetë e di. Nëse do të dali për bal, do të njohësh? Nuk e di. Nuk e di që të them. Nuk e di. Nuk e di se si është dobë ta, është shëndosha, nuk e di. Ndërko, babaj, babaj u largua nga kjo jetë? Babaj po bën në mbush 10 vjetësh. Por, largua nga kjo jetë me pengun e madhë për vajzën që po, kishte. Po, po. Që së mundi do të agjente, ti të gjonë të zërin. Vete di që shiku. Sëpse ajo nuk ka kontakte me asë një familjar. Na, me neve jo njërë. Me të tjerë nuk e di. Me ne jo. Nëse do të dëgjonte, çfarë do i thosha? Unë do t'i them, ajo mos të vi turp fare. Pra, ju gjithë një mendoni që ajo mund të ketë... U beti qa u beti, vetëm të vi. Nuk do të di fare se qa u beti. Juve intereson motra. Vetëm më intereson... Që ajo t'jetë gjallë... Ajo t'jetë gjallë ta shof, edhe unë pasaja si t'mi e shkruetur. Sa motra dhe vlezër jeni? Tre motra i vla. Dhe ju mungon me vogla shpis? Me vogla. Pikërisht Mimoza Kalmi. Vlezrit, motrat e tjerë, pa dyshim e kërkojnë dhe e presin. Vlaj kërkon dhe i kërkon. Sepse duaj që mesajnë të apërqosh në gjithë emrin e familjes për Mimozën. Të gjithë familja, nuk po them vetë për vete, se fillim mesajnë dhe për vete, unë po... Pra ndaj të thashtë të gjë, që ma i mesajnë e emrë të gjithë familjes, që ajo ta di që gjithë familja e pret. Të gjithë. Une, kur mora vesh për në naflë, dërgova kunatin. Se është atje afër, në një fshat. E qove në atë fshat? E pyëti, nuk gjitha gjitha.
Ne nuk e di dhe çfarë emri mund të baje sot. E, nuk e di se mase kanë dhënë dhe emrin. Jeni interesuar ndonjëherë në Shqipëri? Unë aty isha para datë 15. Jeni interesuar ndonjëherë në Shqipëri në gjendje civile, është treshur ndonjë pasaport në emrin? Mbati vllaj atje dhe Moses? Jo, thaj. Nuk është treshur asnjëherë pasaport. As certifikata, as pasaport. Po se nuk është treshur certifikat njëherë. E qartë. Nuk e di. E dashur Gjellusha, unë uroj dhe shpresoj që të zbardhet historia e motrës tuaj Mimoza Kalmi, uroj që ajo të jetë shëndoshë mirë, të jetë gjallë, të jetë diku, të marrë guximin dhe të reagojë të lidhet me ju, jo vetëm me ty, por me gjithë familjen, që jam e sigurt që ju ka marrë malli dhe mezi e prisni të dëgjoni zërin e saj. Rosha dhe ju besoni fort që ajo është shëndoshë mirë, ndodhet në Greqi, sepse vajza juaj e ka takuar në 2008-ën. O dhe ta, dikur të besoj unë? Kur ta shkosh me si vetëm kur ta shoh para. Nuk e di, atërë dhe besoj. Unë e pres kur do që të vi, natën, ditën, unë shpinë e kam në rrugët, bjeri zilës, unë dalë. Unë rojë dhe shpresoj që atë jetë shëndoshë mirë, të jetë duke në ndjekur, gjithje bazojmë nga informacioni viti 2008 që i ka thënë vajzistuaj që e kam pare emisionin, uroj që Mimoza Kalmi, kjo 26 vjeçare nga ura bajgurore, ta ndjeki këtë emision, ku motra e saj i përsolli një mesaj të ndjerë, një mesaj zemre, uroj që të marri guximin dhe të kontaktoj me familjen, po i bëjthirje dhe gjithë shqiptarve, emigrant që jetojnë në Greqi, ata që mund të njojnë Mimoza Kalmin, dyshoj se jeton shtetin grek, nuk e dim se çfarë emrin ban, nëse ka kryuar familja apo jo, por nga informacionet që në më tërgoj sot në studion e emisionit pa gjurëm, dyshoj se ajo ka kryuar familje dhe është nëna e dy fëmijëve. Si që më shkërojt i mua. Edhe nga mesajë që ty të kanë ardhur. Ndërkohë që fotoja që ne disponojme si foto kura e ka qënë vetëm 17 vjeqë, pa të shim që imazhi saj ka ndryshuar sot është 26 vjeqë, por nëse ju e njini këte histori, historinë e Mimoza Kalmit, mos e zitoni dashumish, që dhe anonim mund të lidheni me studion e emisionit pa gjurën, pasi është motra e saj Angjëllushe e cila po bëngë të denoncim live në studion tonë këtu në report të vëmë. E dashur Angjëllushe, unë uroj që të bjerë telefoni për te i këti murit, aty ku ndodhet regjia dhe janë gazetarët e studios e emisionit pa gjurëm dhe presni të gjitha telefonatat, uroj të ketë informacion për motrën tuaj, dhe uroj të bëhet me mira. Faleminderit. Edhe mesazhi im, kush do që ta shikoj, kush do që e nje, më thoj një aber. Ku do që tjetë, vetëm në Angli nuk vetë dotë. Se ku do mund të udhëtosh brënda Europës, unë vete ku tjetë, vetëm më thoi, unë jam filan vetë, unë vete, vetëm më thoi që unë jam gjallë, jam këtu. E ta urej me zemër, që ta mësosh të vërtetit bashkosh në motrën. Kushtë që ta njofit më thoi? Në Gjellushe, të falenderoj që të pata sot në studion e emisionit pa gjurëm, do mbetemi bashkë në kontakt. Falenderit, Rosh, falenderit. Urime për misione dhe pushimet mbara, inshallah. E, jemi drejt fundit, e mbyllim një 26 korik emisioni pa gjurën për të ristartuar sërisht në shtator. Mirë të dashumish, kemi ardhë në fund të kësaj pjesët të parë, do kalujmë në reklamar, i kemi bashkë në pjesën e dytë. Mirë të dashumish, jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe në këtë pjesë të dytë do të vazhdojmë me të tjera histori, do të flasim për persona të humbur të zhdukur brenda territorit të Shqipërisë ku familjarët kanë bërë denoncimin këtu në studion e emisionit pa gjurëm. Do të prezantoj foton e Ermal Ngucaj, një 44 vjeçar nga Vlora, i cili është zhdukur në rrethana misterioze në 12 tetor të vitit 2020, përpara 4 viteve të dashumish dhe në këto 4 vite familja e tij nuk ka asnjë informacion se çfarë ka ndodhur me fatin e Ermal Ngucaj, i cili mori makinën, u largua nga fshati i ti Lepenic drejt Vlorës. Makina u gjetë pas një jave, por 44 vjeçari ende nuk është gjetur, asnjë gjurmë me ti dhe realisht nuk dije se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Ermal Ngucaj. Kush është historia e Ermal Ngucaj? Çfarë dyshon baba i tij, i cili ka qenë disa herë në studion e emisionit pa gjurm? Materialin në vijim do t'ju japim shumë detaje dhe rikthehemi në studio. Ermal Ngucaj nga Lepenica e Selenicës, babai një djale, rezulton i zhdukur që prej datës 12 tetor të vitit 2020. Makina e tij u gjetë e braktisur në fshatin Mavrov dhe brenda saj vetëm sendet personale. Report televizion mori fillimisht dëshminë e nënës dhe babait ndërsa udhtoi në fshatin ku banonin. Prindërit hodhën dyshime tek një pengmarrje e mundshme, dyshim të cilin e kishte edhe bashkëshortja, e cila hodhi poshtë pisën e konfliktit për të cilën po hetohej, lidhur me një sasi kanabisi.
Në një lidhje telefonike për programin, Nertila Ngucaj tregoi se në telefonatën e fundit që pati me bashkëshortin, ai nuk i komunikoi asgjë përveç se i kërkoi ta mbyllte telefonin, pasi ishte në makinë dhe kishte ngatruar rrugën. Pak orë më pas, telefoni i tij rezultoi i fikur. Pagjurm solli edhe dëshminë e motrës së tij, Jetmira Ngucaj. Ajo bëri apel për ndihmë duke hedhur poshtë çdo lajm se i vëllai ishte i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike. Ju ka shkuar ndonjëherë ndërmendje si familjar se ndoshta shmar me punë të jashtëligjshme vllai juaj? Po vetëm unë jo, nuk më shkon mendja se e kam ndihmuar gjithmonë vllain dhe kur ka ngel ngushtë. Nuk e kam lënë kurr. Unë fola me vllain si gjithmonë. Edhe binte shi i madh, më tha e kam me 12 shkoj në Vlorë. Edhe doja të shoqëroja dhe këtë çunin, një shokun e tij. I thash, po ke me 12, mos shko. Shko nesër, që vinë mami me babin. U shkëputëm telefon si gjithmonë, me të qeshur, me... Unë bëja shumë shaka me vllain edhe kuptoja gjithmonë, si kur të kishte dhe një diçka të vogël. Kur në mëngjes më shkruan motra, Ermali nuk erdi. Si nuk erdi? Ku është Ermali? Në përmjet njërës dhe gjeta numrin e këti qunit e mora në telefon. I thash, shokut? Po. Po? I thash, ku është vllai? Më tha që unë nga ti po e dëgjoj në fillim. Si nga unë e dëgjon. E mora në telefon me qënë se erdhen dhe prindrit nga Italia të pinim një kafe, më tha, edhe nuk ma api telefonin. Po si ka mundësi, thash, u zhduku njeri, ku përfundoj Ermali? O, u tha, unë kam halet e mija, më tha, mua jam në kërkim, mos më shqetëson më të lutem. Nuk vë gisht, nuk e di që farë ka ndodhu në realitet, unë nuk di gjë. Po që e di se a ishte në makinë me vllain. Për emisionin Pa Gjurmë, ajo zbuloi të tjera tragjedi që ka ndodhur në familjen Ngucaj, për të cilën, pas ndarjes nga jeta të dy vëllezërve të tjerë, heshtja për këtë ngjarje është një tjetër vdekje ngadalt. Ne kemi qenë të helmuar dy herë me dy vëllezër, edhe kjo këtu nuk na duhej. Të paktën ta dim çfarë ndodhi. Të dim të vërtetën. Sido që të jetë, në qoftë se ka gabuar edhe është i gjallë, do ta paguaj, do bëj burgun, duam vllan. Kjo është historia e Ermal Ngucaj, dashurmish, 44 vjeçari nga Vlora që ka humbur kontaktet me familjen përpara 4 viteve, konkretisht në vitin 2020, në 12 tetor të vitit 2020. Nëse ju keni informacion, dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e Ermal Ngucaj dhe gjerastin të bëj thirrje gjithë miqve dhe shokve të tij në Lepenisë që e kanë njohur mirë Ermalin dhe mund të kenë ndonjë informacion, janë të lutur qoftë anonim të lidhen me studion e Emisionit Pa Gjurmë, pasi asgjë nuk do bëhet publike, e rëndësishme është që të mësohet për fatin e babait të një vajze, e cila ka 4 vite që nuk di se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nga historia e Ermal Ngucaj do të kalojmë në një tjetër histori, do të zhvendosemi në Kosovë, do të jemi në kërkim të Fatmir Imerit, një 50 vjeçar dashumish që ka humbur kontaktet me familjen nga Serbia, konkretisht qershorin e vitit 2010. Kanë kaluar 14 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Fatmir Imerit. Ne do ndjekim materialin që kemi përgatitur. Këtë denoncime ka bërë i biri në studion e Emisionit Pa Gjurmë, i cili kërkon të mësoj për fatin e babait. Ndjekim historinë dhe rikthehemi. Martohu, mos më prit mua. Këto ishin fjalët e fundit që Fatmir Imeri i tha bashkëshortes së tij Dritës, qershorin e vitit 2010 kur bashku takuan në Nishë të Serbisë. 50 vjeçari ndodhej në një spital ku ishte i shtruar një i afërm i tij. Në pranit të bashkëshortes dhe tre fëmijëve, por edhe të disa prej të afërmve që u gjendën aty, Fatmiri u pohoi se duhej të largohej pa dhënë detaje. Me të vizituar kushërinë në spital, në obor takoi familjarët dhe kushërinë, sikur të ishte ky një takim lamtumire. Fatmiri u nda prej tyre duke u drejtuar drejt disa makinave tip Foristrad në ngjyrë të zezë që erdhën drejt tij, që nga ky moment nuk do të kthehej më. Prej një viti familja jetonte e ndarë. Fatmiri në Budva të Malit të Zi, ndërsa bashkëshortja me tre fëmijët në Preshev. Çifti nuk ishin divorcuar dhe marrëdhëniet mes tyre ishin të mira, por kjo kishte qenë dëshira e 50 vjeçarit, i cili vendosi të ishte aty ku jetonte nëna e tij me origjinë malazeze. Prej një viti të dy jetuan në një vilë në Budva, vend në të cilin 50 vjeçari punonte në ndërtim. Ndërsa shkëputi kontaktet me bashkëshorten dhe tre fëmijët, pak muaj pas largimit misterios të tij për habitë të gjithëve, vjet në kontakt me një nga kushërinë, Ibrahim Imerin, duke i pohuar se ndodhej në Budva.
por vila ku kishte jetuar bashkë me nënën deri 6 muaj më parë ishte bosh. Familjarët nuk gjetën asnjë gjurmë të tyre. Në Kosovë e Serbi, për shqiptarin nga Preshova, familjarët kanë bërë denoncime, ndërsa të shumta kanë qenë kërkimet që ata kanë bërë në rrugë jo zyrtare. Edhe pse i lindur në Zvicër, Fatmir Imeri ishte kthyer përfundimisht në Preshovë që prej vitit 1994. Ai u bë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Preshovës, Medvegjës dhe Bujanovcit gjatë viteve 1999-2001. Disa herë i arrestuar nga policia serbe, i shpallur gjithashtu në kërkim, Fatmiri ka mundur të mbijetoj në vite të vështira lufte për popullin shqiptar të Kosovës, por sot, prej më shumë se 12 vitesh, nuk ka asnjë gjurmë të tij. Fatmir Imeri, dashumiq, është shqiptari nga Kosova, 50 vjeçari, e theksoj sot, nëse është shëndoshë mira, i bie të jetë 50 vjeç, kur ka humbur kontaktet me bashkëshorten dhe fëmijët, ka qenë vetëm 36 vjeç dhe kontaktin e fundit e ka pasur nga Serbia qershorin e vitit 2010. 14 vite që nuk dihet asgjë për fatin e këtij shqiptari nga Kosova. Kush e njeh, kush ka informacion, është i lutur të lidhet me studion e emisionit Pajgjurm, pasi Fatmir Imeri kërkohet dhe është denoncuar nga familja e tij këtu në Report TV. Nga historia e Fatmir Imeri, do të kaloj në një tjetër histori, do të zhvendosemi në Gramsh, do të jemi në kërkim të Sokol Tervolit, një 45 vjeçari, i cili ka humbur kontaktet me familjen nga Firenze e Italisë për para 20 viteve, konkretisht në maj të vitit 2004. Jeni duke parë edhe foton dhe të dhënat e Sokol Tervolit. 25 vjeçar në vitin 2004, kur humbi kontaktet me familjen dhe telefonatën e fundit Sokol Tervoli e ka realizuar me motrën e tij, e cila në atë kohë ishte në Greqi, ku i ka shprehur se kishte prerë biletën dhe do udhëtonte nga Italia për të shkuar në Greqi tek familja. Por fatkesisht, ky udhëtim nuk u realizua dhe gjurmët e tij të fundit janë nga Firenze e Italisë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Sokol Tervolit. Ndjekim historinë e Sokol Tervolit, materialin që ka përgatitur redaksia e emisionit Pajgjurm dhe rikthehemi. Sokol Tervoli rezulton ende i humbur që prej maj të vitit 2004 kur u zhdukën nga qyteti Firenze së Italisë. 26 vjeçari nga Gramsha, Sokol dyshohet se ka përdorur dy pasaporta të ndryshme, Nasser Shala si shtetas kosovar dhe Admir Aslani si shtetas shqiptar nga qyteti Lushnjës. Në Itali ka jetuar bashkë me një grup bashkëmoshatarësh nga Gramshi, kohë në të cilën në maj të vitit 2004 zhduket dhe një tjetër shok i tyre, i cili në shtator të poati viti u gjeti vdekur. Një ditë më pas se ka telefonuar e motra, ndërsa i është shprehur se për shkak të një feste zyrtare në shtetin italian, nuk ka mundur dot të presë biletën. Udhëtimin e kishte shtyrë për ditën e dytë, por ky ishte kontakti i fundit me 26 vjeçarin dhe më pas telefoni i tij rezultoi i fikur. Në Firenze dyshohet se i riu merrej me punë të jashtëligjshme, ndërsa të afërm të tij kanë pohuar se kur e kanë parë, gjendja e tij psikologjike nuk ishte fort e mirë. Shenja dalluese, Sokoli ka tatuazh të dukshëm, një tragua në krahun e majt, si dhe një të çarë në vetull, po në krahun e majt. Çfarë ka ndodhur vallë me djalin nga Gramshi? U zhdukën në mënyrë të vullnetshme për të humbur gjurmët, apo u eliminua nga pjesëtar të grupeve kriminale? Kjo është historia e Sokol Tervoli, dashumiq, u bëjthirja e gjithë miqve dhe shokve të Sokol Tervoli që kanë jetuar në atë vite në Firenze të Italisë dhe kanë njohur mirë 25 vjeçarin asaj kohe, janë të lutur që qoftë anonim të lidhen me studion e emisionit Pajgjurm, pasi mes disa të rinjve nga Gramshi, ku një prej tyre është dhe Sokol Tervoli, rezulton dhe një tjetër i ri, në atë kohë flas gjithë një për vitin 2004, po i humbur nga qyteti Gramshi, dy të rinj të shqiptar, të cilët humbin majën e vitit 2004 në Firenze të Italisë dhe nuk dihet as për fatin e tyre. Nëse dikush e di se çfarë ka ndodhur me fatin e Sokol Tervolit, qoftë anonim, mund të lidhet me studion e emisionit Pajgjurm për të zbuluar. Kjo e vërtet 20 vjeçare për familjen. Mirë, nga fotoja e Sokol Tervoli do të kalojmë në një tjetër histori, do të zhvendosemi në fshatin Rendsh të Shkodrës, do të jemi në kërkim të Gjon Tonit, një 51 vjeçar i cili ka humbur kontaktet me familjen e tij qershorin e vitit 2008, përpara 16 viteve nga Selaniku i Greqisë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me babain e tre vajzave, të cilat sot janë rritur, janë martuar, kanë krijuar familjen dhe janë në kërkim të babait të tyre. Kush është historia e Gjon Tonit, i cili ka qenë
vetëm 35 vjeç kur humbi kontaktet me familjen dhe e theksoi nëse sot të shëndoshe mirë, ndodhe diku është plot 51 vjeç. Kush është historia dhe çfarë dyshon familja e tij, ndjekim historinë dhe rikthehemi. Jetonte në fshatin e Rencë të Shkodrës, pasa kohë në vitin 2003 kur vendosi të emigroj drejt Greqisë. John Tony ishte ende një djalë i ri kur për shkak se i duhet të siguronte edhe më shumë të ardhura për familjen, mori rrugën drejt tokës helene. Kishte afro 5 vite që ikte dhe vinte nga Greqia drejt Shqipërisë dhe anasjelltas, por 30 qershori i vitit 2008 nga Selaniku, do të ishte telefonata e fundit për 36 vjeçarin Asakoe, babain e tri vajzave. Në Shqipëri njihej me emrin Lin, ndërsa në Greqi John Tony është njohur si Vasili, ndërsa nuk ishte mundur të pajisej dot me dokumente të rregullta. Nga Selaniku, ku dhe bëri të fundit telefonat, ai tha së shoqes se do të sillte shumë shpejt disa para që familja të kishte mundësi të bënte disa pushime në Voskopoj. Nga ky moment ai nuk u bë më kurrë i gjallë. 3 ditë pas zhdukjes, familjarët tentuan her pas here ta merrnin në telefon. Zilja binte, por Johnny nuk e ngriti kurrë receptorin, derisa më në fund sinjali nuk shkoi më. Ishte në 30 ora një kur e mori edhe unë do të zhurëm edhe më tha si do t'ikim në atë moment në mbyllë i telefonin këtë dhja si që priti ma në këtë këna thjerë Lin gjithë kun Lin e koha e mërin kështu Lin kurse në pashaport e ka pas gjon po se ka njof kush për gjon po në Greqia i njësh me një emër tjetër Vasili e pështë vetëm për fmit se janë fmija kanë shumë i lojnë në smive. Nuk është ku ka bëllë lojnë në policie në përmurëzhe, ka thonë nuk e një obit për person në kënemin. Keni bërë verifikime edhe në përmurëzhe? Këtë vjëllë në e të... 2008 ku ka unë. Vëlla i ti u thoi drejt Greqisë për të komunikuar me personat e fundit që mund kishin djeni për lëvizjet apo planet e djalit Shkodran, dhe mësoj se Gjoni kishte pir kafe në një lokal në Selanik e më pas nuk ishte dukur më. Për post të gjitha pohimeve apo atyre pak informacioneve që familjarët kanë mundur të mësojnë, asgjë e sakt nuk u morë vesh lidhur me fatin e Gjonit, sot 51 vjeç. Bogdan, ta kem ofër. Ju bëjthirje edhe për John Tony, dashumish, të 51 vjeçar nga Shkodra, ku shka informacion që vdhe anonim të lidhet me studion e emisionit pa i gjurëm, pasi ai prej datës 30 qëshorë të vitit 2008, për para 16 viteve, nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e tij, telefonatën e fundit e ka realizuar me bashkëshorte në 30 qëshorë, duke i treguar se kishte bërë një shumë parash dhe shumë shpejt do të rikthehej në Shkodër për të ndërtuar dhe për të rregulluar banesën e tyre, por fatkeqësisht ai jo vetëm nuk u kthye, por telefoni i tij rezultoi fikur pas datës 30 qershor të vitit 2008 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me jetën e John Tonit në Selanik të Greqisë. Mirë, nga fotoja e John Tonit do të kalojmë tek pasaporta e fundit televizive për ditën e sotme. Do të jemi në Lushnjë në kërkim të Bardi Alleshit, një 58 vjeçar i cili ka humbur kontaktet me familjen në 25 gusht të vitit 2009. Gushtin e këtij viti mbushën 19 vite dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me Bardi Alleshin, por kush është historia? Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Kishte pak ditë që ishte kthyer nga Shqipëria, Bardi Alleshi kishte vendosur që pas shumë viteve emigrim në Itali, të jetonte përfundimisht bashkë me familjen në qytetin e tij të lindjes. Ishte data 25 korrik i vitit 2009, kur Bardi nuk ishte çmallur ende me familjen. Ai kishte pothuajse 10 vite që kishte emigruar drejt Italisë dhe ishte pajisur me dokumenta të rregullta. Ai njihej atje me letra si Arben Alleshi, jetonte së bashku me kunetrit e tij në të njëjtën banesë dhe punonte në sektorin e ndërtimit. Pas vendosjes nga Italia drejt Shqipërisë, vëllezërit e bashkëshortes nuk kishin vënë asnjë shqetësim që të mund të ishte pohuar nga 58 vjeçari. Babai i dy vajzave kishte vendosur të largohej nga vendi i fqinj dhe të fillonte të ndërtonte një jetë të re në familjen e ti në Lushnjë. Zhdukja e ti në mënyrë të mistershme, mëngjesin 25 korrikut, ka habitur jo pak familjarët, si dhe këdo që e ka njohur. Atë mëngjes në të gdhirë, rreth orës 4:30 minuta, i ka thënë bashkëshorte se do dilte për të pirë një cigare. Që nga i moment, familjarët nuk kanë mundur të mësojnë asgjë lidhur me zhdukjen e pakuptim të Bardhit. Ai është larguar pa pasur asnjë dokument me vete,
ka dal nga shtëpia në lushnje vetëm me rrobat e trupit, ndërsa nuk ka pasur me vete asgjë tjetër. Zhdukja e 58 vjeçarit i ka lënë familjarët me lot në sy dhe të vështruar nga ajo derë, nga u zhduk pa lënë asnjë gjurmë. Gusht 2009, familja Aleshi në Lushnje nuk ka asnjë informacion për bardhin, ndaj ka denoncuar në studion e emisionit Pajgjurmë dhe ditën e sotme ne po japim foton e bardhit 58 vjeçarit nga Lushnja me shpresën që dikush që është duke na ndjekur mund të na ndihmojë me ndonjë informacion për bardhi Aleshin dhe urojmë që ai të jetë shëndoshë mirë dhe mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e tij. Mirë dashumish, me historinë e bardhi Aleshit e kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar sërish bashkë live 16 këtu në ekranin e Report TV. Miru pafshem.